Tashmë edicionit të 4 të shtëpisë më të famshme në Shqipëri po i vjen fundi, duke qenë se kanë ngelur vetëm 10 ditë deri në fund të spektaklit. Dy finalistët e parë të shpallur janë Rozana Radi dhe Lajrit Vasili, ndërkaq kanë ngelur dhe dy vende të tjera të lira. Të shtunën do të mëson dhe dy finalistët e radhës, derisa të tjerët do të largohen nga formati dhe do të ngelin vetëm 4 persona. Jashtë po vazhdojnë përkrajet për banorët nga miqtë dhe familjarët e tyre në rrjetet sociale. Olta Gixhari së fundmi ka bërë një postim për motrën e saj, gazetare Ngerta Gixhari. Aktore beson në të dhe thotë se nuk heq dorë kollaj, duke përdoritur në një formë se do të jetë finaliste. Ylli i motrës, nuk heq dorë kollaj ti jo. Kote kanë, shkroi ajo duke rikujtuar edhe një herë se para motrës saj nuk vendos kënd tjetër.